Me ti u kam mbritur në studio, mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. Shfaqja, monodrama e shkruar nga Vangjel Kozma, që ke dhënë në teatrin kombëtar, skena ka qenë, atmosfera ka qenë kjo. E stërmbushur plateja, të stërmbushura lojët, njerëzit në këmbë, prisnin jo një monodram, ata prisnin diçka më shumë. Kishe ti këtë ndjesi? Pa diskutim, po. Pa diskutim, për, edhe ndjesi edhe përgjegjësi shumë e madhe. Kur mora për si për që ta bëja, kur pash atmosferën, tash val, unë do të arri në nivelin e auditorit. Ishte shumë... Medi, qëfar e shqetsoj marrëdhënien tënde me Kozma, me Vangjel Kozmajin për këtë ngjarje? Ma tregoj, jam kurioz. Jo, shiko, zemra ime, unë nuk dua të hap fare këtë problem. Di që mora një mesazh. Mesazhi më erdhi një gjysmë ore përpara se të shfaqesh. U bëra dy livert, më prenë gjunjt. Nuk reagova. Mesazhi në parim ishte monodramën që kam shkruar unë dhe që duhet ta vështi në skenë, nuk dua që të dali në teatr në këtë atmosferë. Po. Paka shumë dhe ca fjalë jo të këndshme më mbrapa. Por unë nuk dua, absolutisht nuk kam komunikuar me autorin. Unë i kam falë shumë dashuria asaj monodramës, e kam përgatitur vetë, kuptohet shkrimi atia, kemi komunikuar shumë mirë me të. Nuk e kuptova se. Nuk ka një vepër që është shkruar për krasën dhe një vepër, ajo vepër pasaj nuk duhet ta shikoj me diu, nuk e kuptoj këtë. Nuk arrit ta kuptoj. Nëse... Po ti gjatë këtyre viteve ke mendimin që si e ke ti mendimin në raport me një dramë? Drama i përket autorit që e shkruan apo aktorit që e luan? Autorit i përket deri në momentin që vjen në skenë, pastaj s'ka punë autori, e ka publiku. Publikun e do ose e seleksionon, publiku e do ose e seleksionon një vepër skenike. Nuk diskutohet. Si më thënë, ja vendos publiku fatin veprës skenike dhe vetë të dyja palëve, le të themi. Ajo pati fatin që u prit shumë mirë. Shiko, të ka bërë përshtypje që kjo monodram befas bëhet një element i një shernaje shumë të madhe politike dhe individuale. Si më thënë, në thelb, mos e bë monodramën që kam shkruar unë në teatr, në momentin që teatri po prishet, është pjesë e dramës së madhe të teatrit. Dhe për para se unë të pyes ty në raport dhe këtu duhet të qëndroj, unë do t'i them publikut, t'ja qartësoj një qik, pse ne qëndrojmë her pas here dhe flasim për teatrin? Sepse zbatojmë një nga porosit o regulat e famshme të shkruara nga Joseph Pulitzer, që ka qenë praktikisht reformatori më i madh i gazetarisë amerikane dhe botërore. Dhe një nga elementet e tij ishte ky elementi i kryqëzatës, do me thënë, ti fillon një lajm sot dhe ti qëndron me lajmin vazhdimisht derisa ai të lexohet në gjithë kompleksitetin dhe në të gjithë këndet. Kështu që kjo historia e të bësh një monodram në skenën e teatrit, duke ditur në një kuptim që teatri do prishet, apo ti kur nuk kishe pasur atë ndjesi? Jo, unë nuk e kisha atë ndjesi. Unë kisha besimin dhe bindjen absolute se nuk do virësh dorë mbi teatrin, mund do virësh dorë për të zënë cavrim, apo absolutisht jo, për... Qiko, në vazhdim të mendimit i pak më dute, për këtë monodram, e kanë urryer të gjithë që kanë qenë pushtet. Se monodrama është vënë që në 12-ën. Kush ishte në pushtet e urrente këtë monodram? Se kjo dishte, qiko, pas një marshimi shumë të gjatë, thot këj, kur qënë Lenin dhe ne esni për para, tani ndodhem në një udhë kryq, ku shikoj tej në horizont qënë që ecin për para, dhe që nuk e qajnë kokën për lejet e mija. Është e hidhur shumë zemra ime. Është e gjithë. Këtë nuk e donte asë njëri. Kush ishte në pushtet e urrente? Pse e bëri autori punë e tia? Duhet të thënë që Vangjel Kozma është nga mendjet e mençura këtij vendi. Pa diskutim fare. Ka shkruar gjithmonë gjëra shumë të bukura. Edhe natyra interesante, koloniare, me ato kompleksitetet shumë të çuditshme, për ta lexuar, kam pas dhe kam kolegë dhe e dua fort. Shumë interesante dhe kjo ngjarje që ka ndodhur, prandaj e çela intervistën se është shumë interesante. Fati i teatrit, fati i aktorit, fati i shkruesit të një monodrame që është pritur me një entuziazëm vetëm nata me hën, është mbajmënd unë dhe Liçaj dhe
aje dëshmoj, po unë e konstatoj këtë, e Mont Budinës është pritur me atë efervescencë publiku si shfaqja jote. Unë nuk besoj se do të takoj më një atmosferë të tillë, këtë nuk e besoj më, që të jemi korrekt fare, nuk e besoj, por ama, po veçoj një njeri, Ilir Kernin, i cili ishte në sallë, ka ardhur në skenë me lotë në sy, dhe më ka thënë, me dita, këtë që më ke bërë dita, nuk më ka bërë gjeri. Nuk shohim, ku unë këm të duar të rokasta, unë nuk bërë tas kurta, unë nuk shaj kurta, ti mi more të treja. Ti mi bërë të treja, ishte një emocion shumë i baltë. I isha shumë i lumtu. Do më ti me ti qanë. Jo, unë nuk qaj, zëmrejme, unë nuk kërkoj të qaj, mua më dalin lotët. Loti nga eksperienca ime, nga jeta ime, nuk kërkojt, loti rjetë. Hapur, fjalimet e tua për teatrin nga në qenë shumë të mira. Me këtë natyrë që ke, me këtë... Ka folur njeriu, nuk ka folur vetëm aktori, po aktori ka gjithë të drejtën të flasje atje. Në që njeri duhet ishte mërzitur për teatrin, në faktë. Prishje makabre i lanjose, në katët të mëgjezit, kafshërore, brutaliteti jashtë zakonshëm, i pashoq bashk me dëshirën e madhe për ta vjedhur truëllin që ndërto shkulla. Të bën përshtypje fakti që një piesë e shqiptarve e konsiderojnë këtë rëfimin që sa po bëra unë tani një çmenduri që nuk ka bazë dhe realitet? Sigurisht po, është... Tani kemi kontaktuar... Të gjitha kategorit, e se ka dikush më ta mua, e ta prishën teatrin në rrugë. Dhe unë i thash e ke gabimi, thash, ta prishën ty, se unë e mbrojta. Ti se mbrojta. Pa të kisha ardhur ti, nuk do ishte prishën. Njërëzit më në fund e kuptuan se që është teatri është e çuditshme, duhet të shëmbish teatri që ta kuptoni njërëzit se kush është teatri, na duan shumë, na ndalojnë shumë në rrugë, na përqafojnë, na urojnë, o të mirë tonë, o sa të mirë qeni, o heronjë, o më te tashtë, i gjitha këto që bëhet një skonto, unë dje mirë zëmëra ime. Unë për para ca ditë isha në qytetin tim në Memalijaj. Më kanë pritur shumë mirë, më kanë pritur, me lotë më kanë pritur. Sepse ata e kuptuan që unë kisha një kauzë, dhe tha një dit një gazetar, kur ishim aty kur përbënim një denoncim të spaku, dikush bëri një pyetje, ju vazhdoni të qëndroni për të mbajtur kauzën gjallë? Jo, i ta shumë. Kauzë apo në mbanë gjallë në dhe? E ke ndirë ti vetën si aktori angazhuar që ka patur për ty një lojë, nuk po them armiqësie, po një lloj përjashtimi, një lloj largimi nga mundësitë për të punuar, për të bërë shfaqje. Si më thon, ke qenë ti një i përzgjedhur deri në një moment i drejtuesve të teatrit dhe pastaj ndryshoi situata apo në përgjithësi nuk ta kanë varur shumë? Shikoj, i dashur, e bukur është që unë nuk kam folur kur me drejtor. Unë nuk i kam njohur kur drejtorët. Unë kam folur me punën time. Unë kam qenë gjithmonë me... Bëri vaki, po të temë të kë darka e gabuar e kadares, kjela vjenë. Atë fa sa gjiraj. Të gjitha rolët e vogla mi mblodhën mua. Të gjitha, të voskla. Dhe më të bunë 7 role. E temë me modesti i vetëmi që mori 2 rokitje në sala isha unë. I bëra të 7 role. Tak e tak, një gazetar, një gagash, një spion, një... vlane ka dareset i bëra dhe i ndërtova me një lidhje që sa dilje në njëre futqare dhe në sken hiqa kapelën, vija kapelën, hiqa mustaqe vija mustaqe edhe vazhdoja ruaja dhe ritmin e qfaqes i dashur puna, qardulloj pune edhe i që punon me kazma me lopat do dashuri po nuk i fale dashuri nuk bëhet puna aq më tepër arti pastaj ose profesionin që keni dhe ju e i dashur. Duhet të pyes pak për brezin. Më intereson, unë kam mësuar që ti ke qënë në vit me Gjevdet Ferin. Me Gjode Ferin e dashur. Me Ermon Topi, me Edmon Topi, me Eva Likën. Po brez, kishte filluar në brezin tuaj një loj, edhe në lojën e Gjodës, vinte një loj vulnerabiliteti,
një lloj dobësie. Nuk vinte aktori, si më thënë, personazhi i madh epik Timo Floko në Girocaster, si më thënë. Ajo fizionomia që Timo e nxjerr për shembull. Aktualisht në brezin tuaj dhe ishte në Mosgaboj diku vitet 80 teknikisht. Kishin hyrë ato vitet e... Kjo, ata ishin 8 vjeqë, 9 vjeqë, më të vjeqë nga mua. Okej, pra ti hyrë vonë, si me thënë? Unë hyrë shumë vonë, do me thënë. E kisha ndër, e që dje madhe ishte që unë të është ati gjithë, që unë do vete në arte, ndërkoj që s'kisha mërëvart mesme. Unoja, luaja futbol, luaja në skemë. Nuk e ti, mërëvart mesme, fitova konkursin, vazhdova shkollën. Ti ishe i martuar kur vendose të vazhdo shkollë? Sigurisht, i martuar dhe me një kalama që lindi në muaj nëntar. Dhe që shok të kursit i vunë emrin, Iliad, mblodhën të gjitha gërmët e para, Iliad, Institut i Lartë i Arteve, Dram. Wow. Pa. Kështu e bërë. Qëfar ndodhë me këtë Iliadin sot? Iliadi ka mbaruar edhe i artet, po më shumë jeton jashtë se sa këto. E di, të tërë gjë e kanë takuar, e kanë thënë. Kanë qënë vitet të vështira në një sens, ose të qëditshme në një sens, ose të bukra për faktin që ti në moshë relativisht të lartë shkove në shkollën e arteve, duke ju referuar para gjykimit më pozitiv me benevolencë, bile ta themi, që kur shkon në arte, ndodhin qmëndurira dhe qudira. Të prekën ty këto, si më dhe në elemente anësore të qmëndurisë të shkollës artës? Gruas time i kishin tënë në memalia, po ty e qove e humbe burin vetë në këtë kuptim. Por unë kuptova një gjë dhe më kanë ndihmuar shumë puna fizike. Unë kuptova që ata së vinin do të këtë mua. Unë do vijat e këtë. Dhe unë isha më kalama se sa ata. U përshtata unë me psikologjinë e tyre. Sa, ata nuk kuptonin gjë. Nga jeta ime, nga rritja ime, tjera, tjera. Dhe më tënë, ishe që ke vështirë, diferencë moshe gogja. Vajzat ishe 10 vjeqe më të bogla. Se djemët ishin 8 se bënin atë vitin e punës fizike. Por i dashur, Shakespeare i thot që jeta është një skene madhe ku njërzit se cilit luën në rolin e tyre. Unë në vazhdim të, jo se unë i manqori, po them, jeta është e përbër nga karakteret, jo në herojnët. Herojnët janë të rasishmë. Për mua. Shko, në qofë se do t'i kthesh e sot, gjithë jetës të ndë njërzore dhe profesionale, gjanëm, dhe do kishe mundësi të reguloje diqka, qarë do kishe reguluar? Më beso që unë do të doja dhe njërë nga para jetë në shoshiko krasta. Se më dhënë, ti e ke jetuar në mënyrë të vërtet jetën. Ke qënë i vërtet të raport me vendimet më dha, ose të vendimet më dha e të vogla, të diskutushme, debatushme, me sigurit duhet t'jesh penduar për gjërat caktuara, ose duhet t'jesh mërzitur momentet caktuara. Se më dhënë, ka qënë një jetë, por ke qënë i vërtet, nuk ke, si më dhënë, një... Shikoj, dashur, unë... Dhe vëlezirët e mi njëkosisht patëm patkesin e madhe në avdikë në 31 vjeqe. Unë isha i dyti, i madhe ishte 8 vjeqe, i vogli ishte në gjithë. Që këtu filloj kalvari madhë i dhimbjeve. Duhet këtë qënë përcaktus për ju? Po pa diskutim, po pa diskutim. Vlaj matë u rritë në qikë më shpejtë, u futë në skenë vlaj matë, basë vlajt matë u futa unë, basë meje vlaj vogë, vlaj pasë meje që ishte dhe orkestrantë, luante në saksë, bëri dhe kursë për atë. Nërsa vlaj vogël përsa i katërti, a i bëri shkollë në kulturës këto dhe punon të si regjizor në TTL-en. Ti ju referove këthimit në memalia i the qyteti i lindjes dhe the më pritën mirë. Ashtu më kam pritu gjithmonë, a? Okej. Gjithmonë, më presim me dashuri, më falin shumë dashuri. Ke patur ti një lloj raporti profesionale njërzor me lakajnë? Jo, me goni nuk kam pasur asë njërë, sepse kur i ka unë, goni unë gjithë në skenë, unë i ka më përpara, goni ishtë i vëgoqa i voglë në moshkë nga mua,
por që shkëlqeu në Memalie. Po duhet jetë qytet i veçantë Memalie, me një krijim artificial natyrisht, por me një brum interesant aty brenda, ma përshkruaj një çik me një lloj tendencë analitike. Unë do të them një gjë. Heroinat e qytetit historikisht kanë qenë nënat. Pra një qytet me tendencë fort matriarkale. Shiko, nënat. Pse nënat? Qyteti gumzhinte nga fëmijë pa fund. Po burrat me zërin e trashët duket sikur bëjnë ligjin atje. Jo, nuk jo, s'kisha pun ligji fare aty i dashur. Shiko që ndodhte. Nënat, unë për shembull që të gjithë fëmijët loznin, djersisni, ishin gjithë plugur e mte tash, dhe dyrë ditaret hapura, të gjithë kalamajt futesh një këtu, jo në shtëpit atyre, po të shpia që ishte e para, ma afert, aty, dhe një nën, zirta i të buk, me djatë, me domate, me vaj, me kryp, këto ishin heroinat e vërteta, këto mbanin këta fëmi, që rriteshin, nuk dihesh se të kujt ishin fëmin. Ajo nën që t'ipte bukën, e dinte që fëmi i saj do t'i ipte dikush tjetër, një nën tjetër do t'i ipte bukë për t'a ushqyer. Dhe nënat i dashur rrinin me një sy të vesh tek lumi Vjosa, që është e dashura e gjithë qytetit, është e dashur, vërtet në kuptimin e plotë të fjalës, dhe një sy dhe vesh e mbarin nga minera, se mos binte ajo sirena e hidhur që ka ndodhur një që. Andaj i them janë heroinat e vërtetë. Ka ndryshuar a i qytet? Ka ndryshuar në kuptimin që nuk është ma e zhurma e madhe e fëmive. Nuk janë ma ato nëna. Shiko, do të bëj një pyetje relativisht të pasjellshme, jo të pasjellshme. Si duash bëje. Ja, po në parim nuk quhet e pasjellshme, po mund edhe mos ta bëja. Po, shiko, ardhja e një njeriu të pasionuar edhe me familjen e vet, fillim për të studiuar në Tiranë, pastaj për të vendosur në Tiranë, si më thënë, bashkë me përqafimin e një mentaliteti tani më të një qyteti të madh, ku mund të ndihesh me gradë lirie të mëdha, siç janë kryeqytetet kudo në botë. Ka një dramë çdo njeri të një lloj analize të një situate provincializmi pozitiv, le të themi, jo dashakeqës, në këtë rast. Po, të kuptova. Të një lloj të faktit që vjen nga një qytet e vogël, me problematikat e një qytete të vogël dhe me hallet, shqetësimet, të cilat janë gjithsesi të mëdha e të vogla në një sens. Si e patë ti këtë ballafaqimin me këtë qytetin e madh? Unë kam pasur fatin, ti nuk do të ta them shkurt, kam pasur fatin e madh që orën e pare kam pasur me Adreti Kallullin, i cili më pyeti gjithë, nga jeti, ku jeti, ku ke punuar ti, nga jeti, nga Memalia, i tash, ku ke punuar, ku s'kam punuar profesori, i tash, nën tok, mbi tok, shofer, punëtor krau, të gjitha, kam 13 vite pune, kisha 13 vite pune, kur herë dhe në shko. Ti e miku im të ndash mësota, ti ke marrë 10 se ka paguar, pe ke paguar 13 vite rreth siguracionet e këtyre tjerve. Unë nuk dija që shishi siguracionet. Filojmë. A i filoj të fliste, unë që shkruaj me të majtën, e shumë dembeledoro, nuk e kapja dot. Nuk e mbri. Nuk e kapja dot. Dhe thash, po e mbyllë thash, edhe po e digjoj. Foli, mbaroj, mi të dashon miru pafshim ta. Profesori tash, urdhëro me dim ta, më the ta që je tash që ti e miku im, për e kam të me lotë në sy këta, pom ta ma, ti e miku im ta. I dashë profesor, fole një ore gjusëm nuk kuptova asin që e tash. Ti e miku im ta i. Për sinceritetin. Po, më prit këtu ta. Ndërko, kur si reagoj me një të qeshur këshu, më prit këtu ta. Edhe kem vajtur të kisha si për, nga ora 11 deri në 12 natës dhe ja të regova të gjithë jetën time dhe më la detyrat. Ti do të afilosh rezimi me ylkat, ta ty të mungon fëminia ta. I kam lecuar ylkat, pioneri, fatosi, tjera, tjera. Shko, Liqa im ka thënë që ti ke një pasion të madhë për të lecuar gjatë gjithë kohës dhe me sa duket kjo histori të pas ka bërë për shtipin atë kohë. Këtu filloj historia dhe ta tash këte jo më kotë. Sepse kur lexova shkëlqimin e mjerimin e kurtizaneve të Balzakut, ka një shprehje
që e ngula në kokë, dhe të dalë të këmendimi jëtë. Fama, thotë Balzaku, është një helëm që duhet apish me pikatore. Ndryshet të djegë. Po të helmon, atëre unë këtë, pata parasysh, pata originën time, ardhjën time këtu, jetën time të gjitha mu bën bashkë, dhe unë i kam vlera këto zëmëra ime. Edhe pse arti nuk teknikisht nuk është i ngjashëm me një punë në minier, për shembull, puna skenike. Edhe pse ata që kanë punuar në skenë, aktorët, regjisorët kanë thënë që është shumë e lodhshme, gjithashtu ezauruese, ti jep shpirt nga shpirti yt dhe si më thon boshatisesh ti që të mbushet salla që është plot për shembull, po. Dhe dua të të pyes për atë periudhën e parë mbasi mbarove shkollën që ti fillove punë në art. Është një periudhë ashtu quhetur e famshme e gavetës. Çardo që ti jesh i talentuar ose jo, ti pjesën e parë do vuash në luftën për të njohur. Ka qenë e vështirë për ty apo befas vendosi që të ndihmohesh aty në ndonjë kuptim? Në një kuptim jo e vështirë, sepse mua më emëruan në estradën e ushtarit. Dhe unë e kapa veten që në fillim, do më të në qozë e bëshin gjasht skeqe, në pesë luaja unë. Kjo më ndimoj shumë mua, po unë nuk prisja kur që koqo dhe volet e zgjas të një dorë dhe të përshte me di është një plak aty, në basë 10 vjetës, kjo më betë, në basë 10, më ikën 10 vjetë, më vonë e kuptova që së më kishte ikur asë një vitë, ishte një eksperiencë e madhe dhe koqo dhe volet, më zgjodhi, më dha një skenar, dhe më tha, është një plak aty, ta hajde në orën nëndë këtu në prova në televizion. Asë një fja se kisha takuar kur, ko që të volen. Kur? Dhe pjotin që të tem tani e kam bërë për para pak kohë dhe volës. Filoj ledzimi, është një plak, një plak vetëm gjabraua ishte kur e ledzove në shpi, unë, këtë më ka dhe në muaj, dhe unë, Nuk e imaginoj, do të me jip të këte, pa pasur asë një më betë me ta. Kur hamër ti, ta, do lezosh, ta, të herdi plakut, ta. Ate, dubli parë. Vasilaj Vangeli, një aktor i madh, me zemër të madhe, që gëzosh për suksesin e kolegut të ti, më ka thënë vesh, bravo, me di, këtu më baje. Më dha shumë kurajo, dhe vazhdoja i më betë. Do me thënë... Ajo është shpejtësia fillestare. Teatri, ose kinematografia o televizioni, po teatri përveç luftës personale për sukses, ku se cili lufton vetë, me thonjët e veta, me talentin e vetë, me punën e vetë, ka patur edhe një, me sa duket pas ka pasur teatri, ose teatri e stradës gjënëm, ka patur edhe një lej... kamaraderie, një loj gentilese, një loj zot një lëku, që nuk ka qenë vetëm kafshimi egoist dhe gjeloz në luftën për sukses. Shikoj, dashur... Në rastet kur ka ndodhur, me di, përshëmë, cili ka qenë rivali jytë të cilin ti ke dashur ta uresh, si me thënë, cili praktikisht ka qenë njeriu ma antipatik për ty në këtë rrugën e gjatë të botës a artit? Në qovë se do të tosha në një emër, do të gjenjeja. Do të gjenje se unë nuk urej asë një. Absolutisht. Unë i kam kolegë të dashkur, unë punoj me ta. Pyeti po deshe, shiko... Që qënë penguar ti, të kanë penguar? Asë njerë. Asë njerë. Shiko, Krasta, unë kam ndjekur këtë, nuk e ka bërë njeri, këtë që po të temon. Filon të një punë, nuk isha unë pjese asaj punë, mbes të të retitësh, unë i bja derës, tak, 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 tak. Dhe i thosha, kolegë të ndaruar, sukseset e gjithve, duhet të vërtetoj që kur të thot tjetër sukseset nuk vdes. Se kjo ishte hequn nga repertori si batut. Si batut, si koncept. Fjala sukses dhe fjala më ka pëlqyer, ishte kështu si kur e nxirnin nga shtresa e gjashtë e ventrikulit. Po, jeta të bën të mëson shumë gjëra, edhe... Unë shkruaj me të majtën, të tërgoj një histori të vëckër, me të majtën. E majta ishte turp i madhë. Nuk e ti pse, po ishte turp. Ma lidhnin dorën kështu. Më rifnin. I vogër. I vogër, do më të në bërë kresë parë. Më shikoni si gjënë më të keqë që e egzistonte. E kupton?
Arriti puna që nuk duroja dot më. Ishte një kriminal i vogël i të majtës. Po, të nuk më donte asnjë në klasë, e kupton? Unë kisha edhe nga ato që quhen gjuhë shkencore sekrecione nazales, që në gjuhën popullore qurra, e kupton? I kisha edhe ato, edhe... I them babajt një ditë, o ba, unë nuk vetëm në shkollë. Se të bëtë bëvit, ai, dhe të bëna, kam pasur. Shumë të mirë fliste të rjetën në nëzë, Lumandi, të rjetën në nëzë, ishte i mregullushe. Po pse të bëtë bëvit? Po mua më rajni, tash. Po kushtore të gjithi, tash. Do veshë edhe sot, dhe më nuk do veshë. E ti si kam ikur atë ditë për vajtë në shkollë? Fluturoja, se nuk do vija më në shkollë. Në basë 20 minut, ashtë që kështë filluar mësimi, tak, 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 dera, dhe që faqet babaj. Më fali ta, zyshës. Më fali shoqja lavdia, i ta, duhet të të bëj një pjotik, shoqja. Urdroj i ta, jo, përse jemi në mësime, për mësimin e kam edhe unë, i ta, babaj. Në qofë se kjo djali im, ta, nuk e ka dorën fare, ta, quet sa ka, o të lutem jeta se jemi mësim, po për mësimin e kam edhe unë, i ta, edhe njerë, në qofë se kjo djali im, ta, nuk e ka fare dorën e maj, quet sa ka, po i ta, po t'i shke, pëse ma bëm djalin sa ka. E i ku, baba. Unë djeva për herë parë një jetën time që... Që të mbroj njëri. Që më mbroj t'i dikush për herë parë një jetën time. Se unë kam gjelu në klasë 4 fillore. Në klasë 4 fillore kishtë e provim shteti. Kishtë bësh një hartim, bësh edhe ca ushtrime aritmetike. Tani unë shkruaj, se shkruesh me pene me boj. Unë shkruaj reshin e parë, kur vija të këtë dyti e fshia të parin. Dhe hartimi im dilte gjithmonë një letër e lyrë me boj. Kështu me furqë. Më lanë. Po se ata e dini që ti duhet të flisje, mund si shtë të regjistrone. Më lanë, ngella vitin e parë, ngella dhe vitin e dytë, dhe unë do kisha ngellur në klasë 4 fillore të rjetën sikur. Profesor Bardyli, që ishte edhe në ndritori shkollës, edhe vlaj zyshës, nuk do ishte shfaqur tek mua. Ka ca shenja që i ka ndodhë dhe tek mua. Më pa të lyrë me boj, në ko ka dërte këmbët. I lyrë, i shgyrë me boj, një fëmi i lodhur, i mërzitur me përgëdheli kokër. Ndë i folit të madrë, se lavdi e hajden që i këtu. Urtëro, Bardyli i taja. Fëmi më ka që trashje i taj. Unë me lotë në sy, të sy të profesorit. A të lutëm shumë sajme, që mësim më i dhej, nuk i e do të një lapsë këti fëmije? Më dha lapsin kalova, do kështë ngellur të rjetën, lapsi. Shësa e thjesht që ishte. Si... Këshu ndodhë, lapsin duhet nga njerë, të të japin. Një lapsë, kaqë. Një lapsë duhet të japin. Të mos haroj, mora ko që devolën në telefon për para ca ditësh, i thash, maestro, të falendroj shumë, e tjera, e tjera, e tjera, me dita unë, ta i kam zirë të tërta, po vetëm ti falendron, ta. Po thamë pra, historie e falenderimit dhe gjësë e një dhe shë e vështirë. Po të nuk të kam pjetur, të pjusë, po pse ma dhe mua Gjabraon? Të kisha parë njërë. Të kisha fiksuar. Si e ke menaxhuar ti në skenë, o më vonë, këtë pyetje dua t'ja bëj aktorëve dhe marë përgjigje shumë interesante, sidomos kur kemi intervistuar për radion, nga që aktorët e teatrit kombëtar vinin në radio për të famshmet teatrot. Mikrofon. Si e ke menaxhuar ti dështimin, për shumë? Qartë të ndodhë ty kur, nuk po them dështon, po kur nuk ka sukses në gjemë? E pare punës unë nuk mërzitem. Nuk mërzitem se për një arsye të thjesht, se nuk ka punë që unë nuk e bëj me dashuri. Dhe kur dështoj, dështoj me dashuri. Deri tani, për të qenë modest, nuk kam dështuar. Nuk kam dështuar për një arsye të thjesht, se Gjabraua filloi këtu. Dhe kur fillon me gong, njëri u bën një proces analize, në qoftë se bje poshtë është rastësia para. Atërët i odove shatje,
ku e fillove suksesin, më sipër, jo më poshtë. Se më poshtë, është rastësi dhe e kotë. Jeti natyrë politike? Ja. Nuk e qënë asnjëherë? Asnjëherë antarë partije. Me ndjeshmërira në raport me këtë që ndodhë? Qiko, në fillim të viteve 90, unë isha, kisha ndjeshmërin time, e isha për ndryshimin e matë që mund dote, si që u gënyëm, e u shgënyëm të tërë. Tani jam për ndryshime. Jam për ndryshime, ndryshime, qiko i dashur. Se është edhe në qikë pun fatë kjo. Emanuel Kanti, filozofi madhë në Gjerman, ka thënë, kur të rjetën zëvarit e shikrim, pse bërtet kur të shkelin me këmbë? Më thënë i dashën, ne duhet jemi në këmbë. Ishtë morali. Atëre une kam për detyrë si qytetarë, që kam lexuar 5 libra, të jem në këmbë, të ndimoj, ajë sa mundet publikun me këto që te. Ka një shqetësim të madh në raport me reagimin publik. Njerëzit e njohur të këtij vendi, të cilët kanë gjithë të drejtën A, të kenë mendimin e tyre, B, ta ndryshojnë mendimin e tyre, gjejnë një rezistencë shumë të madhe poshtë, ndoshta për faktin që Shqipëria ka njerëz, akoma njerëz shumë të polarizuar dhe militant. Ka ndodhur për shembull që të reaksionojnë, të të bëjnë në diskutimet popullore fajtor ose të kesh për shembull reaksione jo normale nga njerëz të afërt, për shembull, për mendime të caktuara? Nga njerëz të afërt për mendime të caktuara gjithmonë ka. Gjithmonë ka. Por nga njerëzit në përgjithësi, dhe për këtë më vjen mirë që mua njerëzit më duan, unë nuk përtoj të ndaloj, unë i përqafoj njerëzit, i dua, sepse në qofë kam arritur deri këtu, kam arritur nga ata. Ka një projekt që është një projekt që ti ke dashur gjithmonë ta bësh, është një projekt që nuk ndryshon dëshira jote për të. Ka një, dhe çfarë është ajo, një pjesë teatrale, është një pjesë për televizion, është ndoshta një film? Unë dua e ndëroj të luaj Pollonin tek Hamleti. Kam shumë vite që... Tek Hamleti? Tek Hamleti, dua Pollonin, e dua... E ndëroj, mua më pëlqen shumë personazhe tragjik komik. Ata janë lëngu jetës. Ata e kanë lëngu në jetës. Kolegët e tu kanë thënë gjithmonë që ata kanë vërre një loj versatiliteti, një loj ndryshushmërie interesantet e këty që kalon nga rolet dramatike, ultradramatiket, në rolet satirike ose... dhe themi, komedit, me një loj lehtësie. Cili është karakteristika e talentit, është kur gjëja e bukur bëhet pa një përpjekje shumë të madhe. Shiko, është kështu? E ndjen ti në vetvete këtë? Nuk i hyju në të mabeti, sepse... Se i detyruar të flasësh mirë për vetën. Dalim të Helmi pastaj. Të Helmi Balzakot. Jo, zëmërajme, unë nuk i futem në të mabeti, por... Në to shte një profesor kërë ishim student, atë që ta ka dhënë mëma natyrë nuk ta jepë mëma kateter. Vetë fjallë për talenti. E ke, do të shfrizosh dheri në fund, varet se si e shfrizon. Ajo që të folja pak më pare është pasuria ime, zëmëra ime. Ajo është pasuria. Unë, kur vajta në punë për herë të parë, kisha brigadire në Gronlaks. Dritën, e cila më futin në një pun që unë nuk i ngrija dot, nuk e bëja dot. Dhe me që ajo e kuptoj që nuk e bëja, unë nuk e bëja dot, u lua të jeta, se sje për këtë pun, ta e bëri vet ajo, punën time. Pastaj më futin pun tjetër. Isha një dorë në një tof me kocka, 15 vjeç, nuk... Në qëfar periudet jetës të ndeje ti tani? Nuk kuptimi që fëse du të përshkruje, ta përcaktoje. Atere... Do të temë një gjë me shumë modesti, zëmërajme. Kur kam lexuar tek Stendhal Lucien Levin, ka një shprehje që ajo u bë deviza e jetës time. A i thotë ligjërat e drejtë. Mos realizimi një ëndre, është më e rëndë se një vdekje.
Më të rëndë se vdekja s'ka, se t'i kënë njeriu dhe nuk vjenë. Jo, të të jëndra. Atere, unë kam mandër të bëjmë aktor. Unë përpikje me mishë, me shpirtë për të bërë aktor. Të të ashti, po të mi më t'i je. Jo, nuk jam se në qofë, se jam sot unë aktor. Nese, që do bëj? Përse smëria sa rjetë kur? Ëndër nuk e kap kur? E prek në njerë, ikë në jo. Nuk, unë luftoj për ëndërën time. Ëndra ime është të bëjmë aktor. Dua ti shkojmë gradualisht drejt fundit kësaj bisedës tonë televizive, duke u ndalur edhe njëherë tjetër tek teatri, vetëm e vetëm sepse mendoj ty të ka bërë një përshtypje shumë të madhe. A ka mundësi të më shpjegosh se sikur s'kemi folur ndonjëherë, sikur s'ke folur ndonjëherë publikisht dhe personalisht tek ty, çfarë ndodhi në mëngjesin në orën 4 të atij mëngjesi kur teatri është shkatruar. Ku ishe ti dhe si u ndjeve ti? Shikoj, dashur, kur vajta unë, kishe filluar çkyrje. Unë them çkyrje, e çkyrën teatrin. Unë personalisht e ka i teatr, unë konsideroj, kam borgjet të mëdhaja të teatri. Se na teatr janë futur njerëzit që më kanë bërë ky që jam. Më kanë bërë tërkitur, më kanë përshëndetur, më kanë përqafuar, atjera, atjera. Unë pash një urrejtje të madhe për teatrin. Shteti shqiptar, i cili mobilizoi të gjithë policinë nga i kishte, nga sa kishte, në qofë se do të kishte shpërndarë në gjithë Tiranën, nuk do kishte më kriminelë, sot. Do t'i kishin kapër të gjithë. Jo, ata kapën teatrin. Dhe teatrin e çkyën. Ajo ishte kështu, e çkyën. Pse e çkyën? Se nuk e mundën totë. Ata vajtën erdhën disa herë ikën. Nuk e mundën dot me frymën e vetë ata që mronin teatrin dhe njerëzit që venin e vinin, fituan. Edhe tani kanë fituar njerëzit. Edhe tani. Ka një gëzim tek pjesa që mbështet konceptualisht qeverisjen dhe kryeministin për prishjen e teatrit. Ka një gëzim për këtë, për situatën finale të ngjarjes. Si me thënë ju lapët, ju pretenduat, me tuajin ju luftuat, por ai u zhduk dhe s'ka për të bërë më dhe ha ha ha, ju jeni losers, humbës. Jo, ne jemi fitus. Ne jemi fitus dhe fitus të fort, i dashur. Sepse ne vërtetuam në vazhdimësi që ne jemi akoma për teatrin. Ata e çkyen teatrin, por nuk e kanë shëmbur teatrin. Se po të i kishin një qik gentilens, kishin qik edukat, një qik mirënjohje për teatrin, nuk ishte më njëri brënda. Vinin 50 punëtor dhe e çmantonin teatrin. Take. Jo, ata nuk ngopën, ata nuk ngopën. Ata kanë urrejtjet madhe për teatrin në veçanti dhe për artin në të rësi. Nuk duan artin. Tonë se dy hajdut në basi vajtën në një qfaqe teatri, u dorzuan vetë në polici, thotë Shakespeare-i të Hamlet-i. Ky është teatri, miku dashur. Këtë nuk duan ata. Se ata të teatri shojnë vetën, hajdutin, dy hajdut panë. Po po të vim vetë ata shikojnë vetën të teatri. Edhe teatri është pasqyra që nuk të falë. Kur kam thirrur njërë në programë, Birçë Askon, cilin unë e dua shumë, popullin e dua jashtë zakonisht shumë. Profesori im i mrekullueshëm, e përshëndet shumë, e dua shumë. Ai erdhi momenti që do të duhej të recitonte një poezi. Gradualisht po shkoj në atë pikë. Po dua ta tregoj këtë ngjarje se është e rëndësishme. Dhe i thash, zoti Asko, është momenti yt. Ishte pak i lodhur atë ditë, kisha ardhur vetëm nga dashuria për njerëzit, si më thënë. A që i matë sa që është. Dhe a i recitoj, të pëtën, unë nuk shkova do të në vënd me di, a i ndërkoj kështë të mbaruar se ishte një hajku. E lidhi nëna djalin, e lidhi të pema, e vuri nga krau ku nuk frynte ela. Të pëtën, edhe, unë kaq shumë nuk e kuptova duke qënë natyrë e pa përqëndruar gjithmonë edhe si përfaqësore, sa në momentin që u këtëve më brapa e kuptoj që aji kështë mbaruar dhe ku shkova atje, një thashë që mbaroj, po ta mbaroj hajku ishte, e shkë tre vargje. Edhe e
e ribëm, pastaj mua më ka bërë një përshtypje shumë të madhe të përjetshme. Duke qenë se ti lexon dhe je natyrë ndjeshme, çfarë fuqie ka për ty poezia e shprehur bukur? Dhe të ka dhënë ty fuqi komunikimi me publikun tënd? Shumë. Poezia është, nuk shpjegohet sa ç'është poezia. Shiko, të të tajmë 5 vargje të Lermontovit, që unë kam përshtypjen se ai ka shkruar për ne. 5 vargje të demonit. Ke parasysh demonin. Demoni, sinonimi shkatrimit, keqes, gjitha. Demoni zhytur në trishtim, fillon poema, u endrë botës më katë plot. E të tjera, ranë dashuri me një grua, me një vajzë që do martohesh. Demoni, ranë dashuri me të. Dhe për ta bindur atë, midis atë, për dashurinë e madhe që kishte për të, i thotë këto vargje. E a me mua më i pëllumbesh, ta shohësh botën ta të pjetë, ku shtyn e shtypin për të rojtur, ku zdashurojnë asë një të rime dhe ku urejnë me të drojtur. Nuk e ka shkura për ne? Më thue, e a me mua më i pëllumbesh, ta shohësh botën ta të pjetë, ku shtyn e shtypin për të rojtur, ku zdashurojnë asë një të rime dhe ku urejnë me të drojtur, Lermontov. Në qofë se do kishe një ditë, një fuqi të jashtëzakonshme prej Zotash, dhe do të duhet i flisje popullit tënd në një moment nga ato që ndryshon situata me fuqit madhe nga një gjëndje në një gjëndje finale dhe të përjetëshme. Qërë do t'i kishe të? Shiko, nuk kemi përgatitur për këte, po është pjotje shumë e vështirë kjo. Po me gjitha të, unë duhet të tem ka gjë, e kam me rakë të tem, dhe duhet të tem këtu me ty. Shikoj dashur, kjo bota po Europa që në bën moral neve për demokracin dhe për lirin, vete i ka vendosur këto me prerje kokash. Demokracin. Franca vrau mbretër mbretëresh, Anglia vrau edhe mbretin, dhe atë që vrau mbretin, e vari, Cromwell, edhe me radhë kështu. Tani ata i kam bërë 200, 300, ndofta dhe 500 vjetë më përpara këto gjëra. Ne jemi tani këtu. Unë do t'i thosha popullit tim ka gjë, o popull. Duke u nisur nga dhe nga jo që të thash, që ka të në kanti, që kur hiqe zvartër jetën, se në kohë është kur të shkelin me kam. Ngriu në kam. Se pushtetin e këti, ti, populli e ka pushtetin, ata janë venevin, populli ngellet gjithmon në mëndje, por neve kemi një popull që dashurohet gjithmon me njëshin. Dhe ja falë të gjitha njëshit. Nuk falë ku po e pe me inat, të vret, po njëshit ja falë. Jemi shumë, shumë të pramambetur, zëmëna ime. Unë këtë dua që populli im të qohet, jo në këtë rast, po në të gjitha rastet, po pse se në koka prerë është nuk bim, s'kemi s'ka arsye për të bërë koka prerë, po mirë, ata Ukrajina zice i hedhin kazan, po mere dhe ti hedhin kazan. A i që vjen mbra pa tot, këta të hedhin kazan. Po neve gjithmon, a i që vjen mbra pa tot, e ma se kjo është popullë, e ma që të setë, ta e të mbaruar për dërë hajtë. Mbaruar vërtet, se 500.000 të rinjë kanë ikur. Pyetja e fundit. Ne nuk e pritëm që do ndodhë të ngjarje me teatrin, na kapit kuptohet pa përgatitur, pasta jemi mërzitur, jemi ofenduar, jemi zemëruar, ndoshta e tjera e tjera. Po tani, qërë me ndonë do të ndodhë atje? Si me thënë, prapë ne do të kapim pa përgatitur, a i do ndërtoj teatr dhe kulat nga mbrapa dhe ne do jemi tuk e folur, po ndërko bizneset vazhdojnë, fuqia vazhdojnë, kërkohet mas edhe një mandati tret, bile, jeta vazhdojnë natyrshëm për disa. Atërë, thash, para pak ditës, thash, qatë bërë, do fol, edhe unë thash, unë jam tender, ti e tender, a i ose a jo, jam tender, ne jemi tender, ju jeni tender, ata se edhe ato, jam tender.
Pra i dashur, ne na shikojnë si tender. Ata janë me idenë që mund të bëjnë qarë do qefi atyre se... Shiko, është ma iso shumë plaga. Ata nuk duan të kuptojnë, po... Po të venë në popullë dhe të digjojnë se qarë thotë popullë, se këta venë për të flaf, për të folur, jo për të digjuar. Në fakt, njeri u duhet të digjoj. Se unë pash një ditë, i tha ati kryeministrit britanika i the, iko, iko, se ti smerveshi ta. Ky populli që kishe zgjedhur. Nuk tha gjithë në fjala i, kapteva jatë shkallë dhe futë brënda. Po i thua do të këti toni ti që nuk, iko, iko, se ti smervesh, po të edhe i në alëqi. Ka për që shukë. Shumë faleminderit që erdhe në studio dhe jam jashtëzakonisht i kënaqur që kemi bërë këtë bisedë. Rofsh, të falenderoj edhe unë që më ftove, por duhet të them të gjithë miqve të mi, mbrojtësit të teatrëve, të teatrit. I dua shumë, i kam shumë gjanë. Jam aty e gjithmonë prezent. Të them një gjë që më ka ngelur hatri se tani u kujtova. Në këto, në përrete, unë nuk kam qënë, isha vetëm bajta në Pogradec edhe në Korçë, ku në pritën shumë mirë në Pogradec edhe në Korçë populli. Po pash një gjë shumë të frikshme. As një në kolegët e Korçës nuk doli aty për të në atakuar. Kaqë. Këtu lëre, me qëllim që publiku të procesoj këtë që sa po the. Rofë që falem derit. Kjo ishte gjë e rëndësishme. Mund të fillon të një intervistë të dytë, në fakt, për një të vërtetës. Me di Marko, falem derit që e rëndë program.